krimit, politikës së grabitjes, politikës së vjedhjes. Shqipëria është e njerëzve, qeverisja është e popullit. Ramai! E duam Shqipërinë si gjithë Europa! Të dashur vëllezër dhe motra, unë ju jam mirënjohës të gjithë ju që jeni sonte në këtë shesh. Ju jam mirënjohës të gjithë atyre që e praktisën dhe e refuzuan regjimin e krimit me 30 qershor. Ju jam mirënjohës të gjithëve që ne jam bashkuar në përpjekjet tona për qeverisje të njerëzve nga njerëzit dhe për njerëzit. Faleminderit që nuk u lodhët, faleminderit që nuk u dëshpëruat, nuk u dorëzuat asnjë çast. Bashk do të rrëzojmë këtë qeverisje antipopullore, antikombëtare. Faleminderit vëllezërve tanë që nuk u tundën nga dhuna policore, e qelit nga prokurorët e korruptuar të Edi Ramës, kur ajo juaj në ka bërë më të fortë, më të vendosur. Faleminderit opozitës së bashkuar, ju jam mirënjohës se cilit prej jush nga udhëheqësit te kantarët e thjesht, bashk jemi një uragan politik i pandatshëm. Faleminderit antarëve dhe mbështetësve të Partisë Demokratike, respekt pafund për gjithë ju, për besimin te kauza jonë, për të cilën qëndruam bashk, luftojmë bashk, grihemi bashk, fitojmë bashk. Refuzuar mercenarët dhe të përbuzur të shiturit tek Edi Rama. Nga ky shesh, dua t'i drejtohem socialistëve të ndershëm kudo në Shqipëri. Ju nuk jeni hajna, ju nuk jeni kriminal, mos e lini partinë tuaj në duart e krimit, në duart e hajnave, në duart e ignorantëve. Është përgjegjësia juaj ndaj vetes, por edhe ndaj Shqipërisë. Braktiseni Edi Ramën, izolojeni Edi Ramën, shpëtoni partinë tuaj, venderin tuaj, të marrë peng nga krimi dhe banditët e rrugës. Ramai! Të dashur qytetarë, sot jeni më shumë se kur në këtë shesh, por më pak se kur në Shqipëri. Shqipëria po shkretohet, shqiptarët po largohen nga vendi tyre, po ikin nga varfria,
po ikin nga pasiguria dhe pamundësia, po ikën rinia e ardhmja e vendit, po ikën elita përparimi i vendit, vjetra, mira shqiptar të zot dhe titur e kanë lënë Shqipërinë këto vite. Mjek dhe inxhinier, informaticien dhe ekonomist, sipërmarrës, kuzhinier e infermier, kanë ikur për mundësi, kanë ikur për dignitet, kanë ikur për të jetuar të lirë në një shoqëri të drejtë dhe të ndershme. Ne jemi ndarë nga familjarët, nga miqt, nga dashurit, jetët tona janë varfruar, Shqipëria është varfruar, një vend që e braktisin më të mirët, profesionistët, intelektualët, një vend që e braktis rinia, ai vend nuk ka të ardhme. Sot, Shqipëria ofron shumë pak për pitë e pijat e saj, ofron pak liri, pak butësi, pak dignitet. Si përmarrësi duhet paguaj haraqin e korrupsionit dhe gjobën e kriminalit. Mësuesi duhet vjedh e manipuloj vota. Polici duhet dhunoj kundërshtarët politik në punësi shtetit duhet i shërbej kërrusur partisë. E vetmja e ardhme për fëmijët është punojnë për partinë ose për oligarki. Mundësi ka vetëm për krimin, karrierë ka vetëm për servilin, mirëqenie vetëm për hajnin dhe grabitçarin. Shqiptarët nuk janë thirrë. Ëndra për Shqipërinë si Europa është e parealizuar. Europa është sundimi i ligjit. Europa është kufizimi i pushtetit. Vetëm shoqëritë e kombet ku sundon ligji bëjnë përpara. Atje ku sundojnë njerëzit dhe jo ligji. Atje politikanët abuzojnë, politikanët korruptohen, politikanët bëhen autokratë. Kjo ndëshkon qytetarët, kjo lën mbrapa kombet. Fjalët e presidentit John Adams janë vërteta dhe sot. E vetmja qeverisje e mirë është mbretëria e ligjeve. Atje ku ligji është mbret, atje qeveria është e mirë. Shqipëria është sot një vend pa ligj, është një vend pa rregulla, është një vend pa drejtësi. Në Shqipëri sundon njëshi, në Shqipëri mbretëron vetëm një njeri, të gjitha pushtetet i ka Edi Rama, ai është ligj, ai është kryeministër, ai është parlament, ai është kryeprokuror, ai është gjyqtar, ai është kryebashkiak, ai është kryeredaktor, ai është kryetenderues, ai është drejtor. Parat e shqiptarëve i kontrollon ai. Shqipërinë e ka kthyer në pronën e tij, ai Ramai. Në Shqipëri nuk sundon vullneti i njerëzve, nuk udhëheq interesi i njerëzve, sundon vullneti i Edi Ramës, udhëheq interesi i tij dhe jo borrit të tij, plot me kriminal dhe oligark grabitçar. Lakmia për pushtet dhe para e ka vënë Shqipërinë në thundrën e të keqes. Përgjimet e prokurorisë të publikuara nga gazeta Bild nxorën fytyrën kriminale të regjimit, treguan se regjimi Rama është antipopullar dhe antikontar. Ky regjim duhet të rrezohet sa më parë, aq më mirë për Shqipërinë, Ramai. Të
dashur qytetar, e gjithë bota tani e di se beteja jonë ka qenë e drejtë, se beteja jonë ka qenë jetike, pa përpjekjet tona 6 vjeçare, pa denoncimet, pa protestat, pa kurajon tonë, nuk do të kishte ndodhur asgjë. Këmbgulja jonë, qëndresa jonë, triumfoi, këto përpjekje po sjellin ndryshimin e madh, jo vetëm largimin e kësaj qeverie, por ndryshimin e thellë të vendit. Sot, shqiptarët janë të etur për ndryshim. Sot, shqiptarët duan një ndryshim të vërtet, jo ndryshim të përkohshëm, jo ndryshim fals, jo ndryshim fasad, por një ndryshim që do t'u jap fund krizave dhe traumave të tranzicionit. Një ndryshim që do të na fusë në rrugën e sigurt drejt Bashkimit Evropian dhe vlerave perëndimore. Ky ndryshim mund të vijë vetëm nëse ne nuk përsërisim atë që kemi bërë në të shkuarën. Kriza duhet zgjidhet dhe do të zgjidhet me parime dhe jo me pazare. Kjo krizë do të zgjidhet duke i dhënë fund pa ndëshkueshmërisë ata që kanë sjellë vendin në këtë pikë, ata që sollën krimin në politikë, ata që zhytën qeverisjen korrupsion, nuk do të dalin nga kriza si shpëtimtar, por si përgjegjës. Vetëm kjo e shpëton të ardhmen europiane të Shqipërisë, nxjerrja e politikanëve të lidhur me krimin, para drejtësisë pavarur, vetëm drejtësia përmes ligjit. Ndaj dua ta deklaroj sonte para botës, derisa dalin para drejtësisë së vërtet, ata që vodhën votat e shqiptarëve bashkë me krimin, nuk do të ketë zgjidhje politike. Ne do të bëjmë çdo përpjekje, do të përdorim çdo mjet për t'i nxjerrë ata para drejtësisë pavarur dhe bashkë me ta do të largojmë Edi Ramën nga pushteti. Njeriu që solli krimin në politikë, njeriu që e la shtetin në dorë krimin, Ramai. Pa u larguar Edi Rama nga pushteti, nuk do të ketë drejtësi, nuk do të ketë zgjedhje të lira, nuk do të ketë demokraci, nuk do të ketë integrim në Bashkimin Evropian. Sundimi i ligjit është mënyra europiane, është standardi europian, sundimi i ligjit është rruga e vetme drejt Europës. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. Dhe me këtë nëmendje, me një standard dhe jo me 2 standarde, të gjithë atyre që kanë abuzuar me pushtetin, u themi sot, përgatituni për ditën e gjykimit. Drejtësia ka vonuar, po drejtësia nuk do të mungoj. Kriminalëve
u themi, ne do ju shtypim pa mëshirë. Do të pastrojmë Shqipërinë nga fara juaj shkatruse. Shqipëria e bukur e dheut do t'jetë një vend i lirë, pa krim dhe pa dhunë. Me fundin e këtij regjimi kriminal, ne do t'japim fund politikës të sfortëve, fund të fortëve të rrugës, fund të fortëve të politikës, fund të fortëve të medias, fund të fortëve të biznesi. Hapja dhe liria është fundi të fortëve. Konkurenca e lirë është fundi të fortëve në biznes. Drejtësia e pavarur është fundi të fortëve të rrugës dhe të politikës. Zgjedhjet e lira janë fundi të fortëve të politikës dhe medias. Liria, demokracia dhe drejtësia garantohen vetëm me votën e lirë. Një qeveri që vjen pushtet, jo nga vota e njerëzve, por nga paratë e oligarkëve dhe të krimit, ajo qeveri do t'jetë qeveri e krimit dhe oligarkëve. Vetëm një qeveri që vjen me votën e popullit do të punojë për popullin. Për të patur një qeveri të popullit, duhet në radhë parë një reforme thellë, kushtetuese, politike, zgjedhore dhe reforme partive politike. Këto reforma do të garantojnë mundësi e kujto për të zgjedhur. Do të sigurojnë që paratë e krimit dhe të oligarkëve mos kenë rol në zgjedhje, që administrata dhe burimet qeveritare mos kenë rol në zgjedhje, që mediat mos jenë jetë i manipulimit qeveritar. Kjo është sfida e parë pas largimit të Edi Ramës nga pushteti RMI. Do t'jetë sfidë e vështirë, por ne do t'a realizojmë. Zgjedhjet e ndeshme dhe tjera do t'japim rrugë transformimit politik dhe ekonomik që ka nevojë Shqipëria. Ndryshimit që kërkojnë shqiptarët. Qeveria që do të dalë nga zgjedhjet e lira, do të hapë menjëherë negociatat me Bashkimin Evropian, do të fusë vendin në rrugën e përparimit dhe zhvillimit. Rruga e përparimit kërkon një ekonomi të lirë dhe konkurrencë të ndershme, lufta kundër monopoleve, lufta kundër klientelizmit, lufta kundër kapjes ekonomisë, lufta kundër varfërisë, do t'jenë sfida jonë më e vështirë. Shqipëria ka shumë pasuri dhe mundësi natyrore. Aq shumë sa shqiptarët mund t'jetojnë të gjithë në kamje. Ata duan vetëm liri, vetëm konkurencën e ndershme që të prodhojnë dhe të krijojnë me mundin dhe aftësinë e tyre. Liria ekonomike do të sjellë punë, liria ekonomike do të sjellë mirëqenie, ne do t'i hapim tregjet, do të garantojmë konkurencën e lirë, do të krijojmë një mjedis ku të lullëzojë sipërmarrja private. E duam Shqipëri si gjithë Europa. Të dashur bashkëqytetarë, të derdhur si asnjëherë në këtë shesh, ju, Bashkimi së lartë i refuzimit dhe ju qindra mijëra miliona të tjerë, sëri heshtur për i vendosur për ndryshim. Përpara kemi një mision të vështirë për liri dhe demokraci. Për t'ja dalë,
duhet të heqim dorë nga fajësimi të tjerëve, duhet të heqim dorë nga fajësimi të shkuarës. Ne duhet jemi e duhet ndihemi përgjegjës për fatet tona, duhet besojmë, si që kemi besuar këto 4 muaj, tek forca jonë, tek vetvetja, tek njëri tjetri, duhet besojmë se jemi ne ata që do t'i bëjmë ndryshime. Dignitetin nuk do t'a gjejmë duke bërë viktimën, forcën nuk do t'a shumëfishojmë duke fajsuar tjerët, shpëtimi nuk do t'na vinë nga jashtë. Zgjidhja nuk vjen me magji, punën nuk do t'na e bëjnë tjerët. Pa dyshim në rrugën tonë do kemi ndihmën e miqve. Betejat tona nuk do t'jemi vetëm, por beteja është e jona. Frymëzimi ynë janë patriotët që shpëtuan kombin ton, janë ata që e bën Shqipërinë pavarur. Frymëzimi im jeni ju, dashuria e pastër për ateun, vetëdia për të ardhmen e kombit, është shembulli dhe frymëzimi për misionin ton. Ne besojmë tek e ardhmja e ndritur e Shqipërisë, besojmë